Qysh natën e 14 shkurtit, në paraqitjen e parë pas fitores në zgjedhjet parlamentare, tha qartë se dialogu me Serbinë nuk është top prioritet i tij. Albin Kurti, njeriu që ani se nuk ishte në lista zgjedhore, pretendon që si lideri vetëvendosjes të bëhet kryeministër, asë fushat kuaj do punoj fort i ankrimi i vendeve të punës dhe drejtësia tek më vonë vim bisedimet me Beogradin. Por me këtë qëndrim nxiti reagimin e kancelarive kryesore politike në përbot. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të shtetit Ned Price ishte shumë i qartë kur u pyet nga gazetarët në Washington. Kur puna vjen te dialogu me Serbinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkrajnë fuqishëm dialogun e ndihmuar nga BE-a mes Kosovës dhe Serbisë, që ka për qëllim marrëveshje normalizimi që duhet të përqendrohet te njohja reciproke. Ne do të inkurajojmë qeverinë e re pasi të formohet të prioritizojë këto negociata. Kaq qartë për pritjet e administratës së re amerikane u deklarua dhe vetë presidenti Joe Biden në letrën urruese për 13 vjetorin e pavarësisë që i dërgoi ushtruesit së detyrës së presidentes Vjos Osmani. Ai shkroi se përpara ka shumë punë për të bërë përfshirë arritjen e ujdis gjithëpërfshirëse me Serbinë përqendruar në njohje të ndërsjellë. Por pranimin reciprok nuk e kanë përmendur edhe lidero evropian që shkruan telegrame urimi për 17 shkurt Osmanit që bashkë me Kurtin garuan në një listë. Presidenti Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier porosit se reforma vendimtare për forcimin e sundimit të ligjit dhe normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë janë qendrore për të vazhduar rrugën e Kosovës drejt BE-s. Kryetari Francës Emmanuel Macron do që bisedimet të fillojnë sa më shpejt të jetë mundur pas zgjedhjes së qeverisë së re. Kjo sipas Macron duhet të realizohet mbi bazën e përparimeve që tashmë janë bërë. Edhe presidenti i Italisë Sergio Mattarella në përgëzimin e tij për mbështetjen e Kosovës e thotë që Roma zyrtare mbështet fort institucionet në Prishtinë për dialogim me Beogradin. Një diplomat austriak me përvojë të gjatë punën në Ballkan thotë se Albin Kurti, po që se bëhet shef qeverie, nuk mund të mos i ketë prioritet bisedimet me Serbinë. Kurti shmon këtim, sepse ajo nuk është popullore për votuesit e ti, por tani nëse bët prap kryeminister, aj duhet të gjenë dëlidhin mes qështive të brendshme dhe bisedimeve me Serbinë dhe natyrisht me populatën serbe që jeton brenda Kosovës. Specifikisht, nëse ndarja veriut e Kosovës tash është jashtë tavolinës dhe do të ambash Kosovën e bashkuar, atëhere duhet të merresh me qështin e dialogut. Nuk do të mund të sjell investimin në Kosovë nëse gjithnjë ekziston mundësia konfliktit. Pos kësoj, Hannes Svoboda, që është presidenti Institutit Ndërkombëtar për Paqe me Selinë në Vjenë, tha se marrëveshja me Serbinë mund të sjellë njohjen e shtetit të Kosovës nga 5 vende antare të Bashkimit Evropian që akoma nuk e kanë bërë një gjë të tillë.